Pe jam tu për të beruar lëvizjen studentore në mënyrë të veçantë udhëheqjen e paharruar të kësaj lëvizje heroin e demokracisë Azem Hajdarin, i cili pati një rol kyç, vulkanizues, në ato momente kritike të historisë Shqipërisë, por edhe gjithë studentët e tjerë, gjithë ata që dhanë jetën për lirinë, për demokracinë, si Arben Brozi, dhe shumë të tjerë, dhe i kosisht gjithë ata të cilët kur nuk i kanë trathuar idealet e dhjetorit, të lirisë, të demokracisë, të pluralizmit politik. Për gjithë studentët e sot, unë jo vetëm këtu, po në gjithë Shqiprinë, duhet të marrim dorë udhëheqjen e proceseve demokratizuese në Shqipëri, sepse guximi i tyre dhe përgjegjshmëria e tyre për të ardhmen janë të pa zënësushme dhe do të kenë mbështetjen time në çdo kohë. Dhe në fund fare, liri, demokraci, jo më vonë po tani.